Jeta kërkon kujdes. Çfarë ka rëndësi më shumë për jetën? Familja, profesioni, karriera, miqësitë, pritshmëritë. Padyshim të gjitha janë pjesë e udhëtimit tonë në jetë. Por përveç tyre, i vetmi për nga rëndësia është dhe do të mbetet shëndeti. Shëndeti është treguesi pa të cilin nuk mund të bëjmë hapa të sigurt në jetën tonë, dhe shëndetin e gjeni tek laboratorët Intermedica. Kjo është motoja mbi të cilën Intermedica u krijua rreth 25 vjet më parë, nga mjeku i njohur Vasil Lajo, i cili do të plotësonte nevojat për shumë pacientë që kishin mbetur në udhkryqin e një sistemi shëndetësor publik, gati në kolaps për atë kohë. Laboratori Intermedica u themelua në qershor të vitit 1996 për të sjellë një risi në panoramën mjekësore private, dhe pikërisht ky ishte laboratori i parë privat në Shqipëri, pra pioneri i këtij aktiviteti. Objektivi kryesor i laboratorit Intermedica ishte ofrimi i praktikave më të avancuara ndërkombëtare në shërbim të pacientëve shqiptar. Ky institucion shëndetësor jo publik operon që në vitin 1996 në fushën e ekzaminimeve laboratorike dhe kryen një spektër të gjerë të analizave si kimia klinike, hormonale, imunologjike, bakteriologjike, biologjia molekulare, gjenetika. Në vitin 1997, në këtë laborator për herë të parë në Shqipëri u aplikuan ekzaminimet e citogjenetikës dhe nga viti 2000 u realizua për herë të parë matja e ngarkesës virale të hepatitit B dhe C, duke i dhënë një drejtim institucional, spitalor, terapisë së kësaj sëmundjeje me efekte sociale. Në Intermedica janë instaluar pajisje dhe analistë të Roche dhe Sysmex, dy nga kompanitë më të njohura në fushën e ekzaminimeve laboratorike. Së fundmi, laboratori Intermedica ka përfshirë në portofolin e tij ekzaminime të reja, të tilla si NIPT, testi prenatal jo invaziv, newborn screening, testimi i të porcelindurit, testimi i ADN-s, alergologjia molekulare. Në vitin 2018, laboratori është zgjeruar më tej për të bërë diagnoza sa më gjithë përfshirëse dhe tani ofron edhe diagnostikimin me ultratinguj përmes një platforme të gjeneratës së re, teknologjisë më të fundit në fushën e ekografisë me elastografi. Nga nëntori i vitit 2019, Intermedica implementon gjithashtu sistemin DZA për të ofruar testimin e densitetit kockor dhe analizën e përbërjes së trupit me mundësinë për të përfituar nga një gamë gjerë e aplikacioneve klinike. Intermedica shtrihet me 11 filiale në Tiranë, një në Saran dhe një në Kosovë, me mbi 120 profesionistë të specializuar, të trajnuar dhe formuar sipas standardeve më të fundit mjekësore. Ky laborator bashkëpunon me më shumë se 300 laboratorë në të gjithë Shqipërinë dhe ka gjithashtu një bashkëpunim ndërkombëtar me struktura të rëndësishme mjekësore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mayo Clinic, Greqi, Bioiatriki, In Vitro Labs, Internetgetics, Medicine, Microanalysis, Neoscreen e të tjerë, në Shqipro, NIPT Genetics, Holland, European Laboratory of Nutris, Gjermani, Bioshenta Healthcare Group. E reja e fundit, laboratori Intermedica i bashkohet grupit më të madh laboratorik në Europë, Limba, dhe tashmë hapet një panoramë re në mjekësinë laboratorike shqiptare. Intermedica, si gjithnjë, është një pionere e të rejave më të fundit në këtë fushë, dhe fal metodave kërkimore moderne, garanton cilësi dhe besueshmëri të plotë të analizave mjekësore, të nevojshme këto për të përcaktuar një diagnozë të saktë dhe një trajtim të personalizuar. Përshëndetje të gjithëve, siç ndoqët edhe nga materiali, do të flasim sot për rrjetin e laboratorëve Intermedica Limba. Siç e shihni, sot në studio Hipokratit është zhvendosur këtu në ambientet e laboratorit Intermedica për të realizuar pikërisht këtë emision dedikuar një rrjeti laboratorësh me mjaft emër dhe duhet thënë edhe pararoj në Shqipëri. Do të shohim se çfarë përfaqëson më konkretisht ky rrjet për shqiptarët, për diagnostikën, por edhe mjekësinë e këtij vendi. Shohim më konkretisht ku do të përqendrohemi sot në emision.
i përzgjedhur si një nga laboratorët me kriteret më të mira në Shqipëri, Intermedica i është bashkuar partneritetit me grupin më të madh laboratorik në Europë, Limba. Doktor, ky është një investim mjaft i rëndësishëm. Cilat janë vlerat e shtuara që ky partneritet do t'i ofrojë panoramës së mjekësisë shqiptare? Spari, ju falenderoj që jeni prezente këtu në ambjendet e laboratorit Intermedica. Duhet të falenderoj dhe zotin Mr. Limbach, i cili është pronari i grupit laboratorik Limbach, i cili praktikisht është një rjeti më i madh laboratorik në Europë. Çka është e veçanta e këtij grupi laboratorik janë prezenca e studimeve nga fakultetet e mjekësisë të Gjermanisë, të cilat pasaj reflektojnë në rang botëror me punimet që bëjnë mjekët e ndryshëm. Vlerësimi që është bërë nga grupi Limbach për të bashkëpunuar me Intermedica nuk ishte i thjeshtë për arsye sepse u testua tregu, u testuan laboratorët dhe u testua dhe mënyra dhe standardet e arritura nga laboratori Intermedica. Dhe mbas një negocimi gati një vjeçar, më së fundi u vendos që ne të fillojmë bashkëpunimin tonë. Po ju them që ky bashkëpunim nuk është në nivelin e një marrëveshje të thjeshtë bashkëpunimi midis që mund të bëjnë shumë laboratore. Tu kemi të bëjmë me marrëveshje partneriteti që do thotë që grupi Limbach ka bler aksione nga laboratori Intermedica, ka bler 1/3 në aksioneve të laboratorit Intermedica. Pra, investimi, interesimi dhe investimi në këtë, në laboratorin Intermedica është shumë i madh. Praktikisht, ne do të bazohemi fort në eksperiencen, në përvojën dhe në arritjet shkencore që ka Limbach Group. Kjo do të reflektohet duke dërguar ne mjekët tanë në Gjermani për të trajnuar dhe kjo trajnim do të jetë spontan, po do të jetë i planifikuar dhe i grupuar dhe me gjithë stafin e grupit laboratorik Limbach. Kjo ardhja e grupit Limbach në Shqipëri nuk është vlerësim vetëm për Intermedica, por është dhe vlerësim edhe për mjekësinë shqiptare. Mirë, është doja të drejtohesha edhe zotit Limbach. Doktor, çfarë ju bindi që të udhtoni drejt Shqipërisë dhe të bëni një partneritet kaq të rëndësishëm me laboratorin Intermedica? Lexoja para dy vitesh që Shqipëria ishte në procesin e hapjes së negociatave për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Dhe ky ka qenë gjithnjë një sinjal për ne për të kërkuar dhe për të gjetur në Shqipëri një laborator partner. War das für uns auch immer ein Signal zu gucken, können wir in Albanien einen Kërkonim një laborator që të ndante idenë tonë të biznesit, ofrimi në një shërbimi të ekselencës dhe çmime sa më të arsyeshme. Më pas vendosa të vi personalisht në Shqipëri për të kërkuar këtë partner, për të takuar persona të ndryshëm. Pra, me pak fjalë, kjo ka qenë arsyeja e vizitës sime në vendin tuaj. Und das war der Grund im Grunde hier das erste Mal das Land zu besuchen. Doktor, cili është vizioni i përbashkët mes Intermedica dhe Limbach? Vizioni i përbashkët të këtyre dy grupeve tashmë shtrihet në një trajektore, për arsye sepse neve kemi mjaft analizat që cilat janë trendi kohës, janë e ardhmja që duhet të kryen dhe kjo mund të konkretizohet me smundjet gjenetike, të cilat sot ka një kosto të madhe për pacientët, se sot nuk mund të kryen në Shqipëri, detyrojnë ose të shkojnë pacientët jashtë ose ne të bëjmë transportin e mostrave. Me bashkëpunimin me grupin Limbach, kjo do të jetë një prioritet i këtij bashkëpunimit dhe të keni parasysh që smundjet gjenetike sot nuk testohen vetëm të smurët, por testohet predispoziteti familjar, testohet trashëgimia që kryhet, si mund të jetë kanceri i gjirit që mund të transmetohet deri në tre breza. Pra e kuptoni se çfarë problemi mjekësor dhe social është. Pra ne ofrojmë një standard të ri në këto analizat që janë shumë të vështira dhe shumë specifike për të kryer. Qëndrojmë pak këtu. Për më shumë se 4 dekada është Limbach siguron nivelin më të lartë të cilësisë në fushën e diagnostikës laboratorike. Ndër të tjerë aspekti i shërbimeve të laboratorit përfshin mjekësinë e transfuzionit dhe gjenetikën njerëzore. Në të ardhmen, a mendoni se do të sillni edhe në Shqipëri ekzaminime gjenetike? Für uns die Genetik in einem Land neu einzuführen. Për ne, instalimi i gjenetikës në një vend të ri është një projekt shumë ambicioz dhe shumë i madh. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me aparaturat e avancuara, po aq i rëndësishëm është edhe këshillimi gjenetik dhe cilësia e analizave gjenetike. Pikërisht nga këto analiza varen pacientët bartës të mutacioneve gjenetike. Ata klinikisht mund të mos shfaqin simptoma, por do të kenë pasoja edhe pse për momentin mund të mos jenë të sëmurë. Për këtë arsye, së bashku me partnerin ton Intermedica, do të vlerësojmë mundësinë për të ndërtuar një strukturë për ekzaminimet gjenetike në Shqipëri në dy vitet e ardhshme. Deri atëherë, ekzaminimet gjenetike mund të dërgohen në Gjermani. Ndërkohë që këshillimi gjenetik zhvillohet tashmë në Shqipëri, ne dëshirojmë që brenda kësaj periudhe, së bashku me Intermedica, të kryejmë aktivitete kërkimore gjenetike këtu në Shqipëri.
Këtë pyetje në fakt do dëshiroja që t'ia drejtoja të dyve se cilët janë avantazhet që ky bashkëpunim do të sjellë pikërisht për qytetarët e thjeshtë dhe cilat janë ato ndryshime të rëndësishme që do të ketë në panoramën e mjekësisë shqiptare. Për qytetarët e thjeshtë do të sjellë për avantazhin e thjeshtë në plan monetar, në plan ekonomik, s'pari, duke shtuar gamën e analizave, duke shtuar numrin e tyre mbi edhe koston. E dyta, dërgonim analizat në disa laboratore, të cilat i diversifikonim, i ndanim sipas analizave që ato kryenin. Tashmë këtu nuk bëjmë më diversifikimin, ndarjen e mostrave, por i dërgojmë në një grup laboratorik i cili dhe koston e ka shumë të ulës se sa të dërgosh në laborator të veçantë. Der Vorteil, das gilt für alle Kooperationen, die wir eingegangen sind. Avantazhi që në fakt e kanë të gjithë bashkëpunimet dhe do e ketë edhe bashkëpunimi jonë është që ne mund të dyfishojmë spektrin e analizave. Kjo do të thotë të ofrosh dyherë më shumë analiza për pacientët. Analizat që deri tani nuk mund të ofroheshin kryesisht për arsye ekonomike, sepse ka pasur shumë pak mostra për të testuar, tani fal bashkëpunimit me Universitetin Mjekësor dhe laboratorin ton në Heidelberg, mund të garantojmë se pavarësisht kohës së nevojshme për transport, rezultatet e analizave do të jenë gati brenda 24 deri në 48 orëve. Pra, avantazhi i parë nënkupton një dyfishim të parametrave ose testeve të ofruara. Avantazhi i dytë me të cilin jemi familiarizuar në Heidelberg është shkëmbimi i rregullt i eksperiencës dhe teknikave më të fundit me të gjithë laboratorët që bashkëpunojnë me ne. Kjo do të thotë që mjekët e laboratorit intermedika dhe stafi teknik do të kryejnë rregullisht trajnime dhe do të përditësohen në kohë reale me metodat e reja. Gjithashtu ata do të kenë mundësi të shohin me një herë aplikimin në laborator, por do të mund të përfitojnë edhe nga konsulenca e ekspertëve që do të dërgohen në Shqipëri. Ne do të vizitojmë rregullisht laboratorin duke ndërvepruar me mjekët dhe teknikët e specializuar për të vërtetuar nëse metodat janë implementuar dhe përmbushur në mënyrë optimale, si dhe për të kryer një kontroll të cilësisë për të garantuar një shërbim akoma më të mirë për pacientët. Eine noch bessere Qualität den Patienten garantiert werden kann. Doktor, historia e Limba është e ngjashme edhe me historinë tuaj, pasi juve nosët të bënit një kthes në historinë shqiptare duke hapur qendrën e parë diagnostikuese në Shqipëri, po ashtu sollët edhe skanerin e parë. Cili menoni se do të jetë hapi i radhës që do të sjellë një ndryshim në mjekësinë shqiptare? Atëherë, si çdo gjë që kemi qenë inovacion të mjekësisë shqiptare, me hapin e parë, siç thatë edhe ju për skanerin e parë, i cili u hap në vitin 1995, dhe kur unë shkova në Gjermani për të marrë skanerin, kishte në zyrat e kompanisë që ne blem skanerin, kishte një hartë të madhe të botës, në të cilët ishin pikat me lam në të prezent skanerit në botë. Shqipëria ishte me një njollë të zezë. Unë, si me thënë, unë figurative, më themë që qela një lam tek kjo hartë e botës, duke të reguar që Shqipëria tash ka një skaner. Në vazhdimësi të ecurisë tim me mjekësore, kam në gjurëmë duke bërë çdo gjë që tjetë inovacionin në mjekësinë shqiptare të paraprihet dhe ajo që shka shofim në në botë të vide këtu duke ndihmuar, si shtam, njerëzit, pacientët dhe mjekësinë në përgjithësi, si që ishte vendosja e genetikës, e biologjisë molekulare në vite të cilat kjo është historia intermedikës. Por në rasti konkret, ajo që ne do të bëjmë dhe do sjellim inovacion është instalimin e MALDI-TOFI-t, një teknologjie supermoderne që bën identifikimin e mikrobeve aty që duam sot 24 orë e bëjmë për 30 sekonda. Kjo në praktikën e përditshme mjekësore do thotë që një smurt që është në reanimacion mund t'i ofrohet shërbimi brenda 30 sekondave për të identifikuar nëse është mikrob, është virus apo është myk dhe mbi këtë të bazohet edhe terapia intensive për të shpëtuar jetën e këtij smurit. Dhe pas MALDI-TOFI-t të shpejt kemi në bërë një business plan për të instaluar imunohistokimin, për të imunologjinë molekulare edhe për sëmundjet e ndryshme patologjike siç mund të jetë leukozat apo onkologjia e përditshme. Zoti Limba, standardet europiane ISO 15189 dhe certifikimi me ISO 9001 ishin pjesë e vlerësimit tuaj? Por ne ishte shumë e rëndësishme që ti kushtoje gjithashtu vëmendje eksperiencës së stafit mjekësor dhe respektimit të standardeve, sepse ky është sot një kusht i domosdoshëm për të realizuar një ekzaminim sa më të sakt laboratorik. Për këtë arsye, ne veprojmë vetëm nën kushtet e laboratorëve të standardizuar dhe akredituar. Vetëm në këtë mënyrë është më e lehtë që të implementojmë metodat e reja. Tashmë në laboratorin intermedika kolegët janë informuar dhe njohin mirë procesin e akreditimit. Duke qenë se kanë një eksperiencë të konsoliduar në këtë fushë dhe kjo është një nga arsyet kryesore që do të na lejojë të përfshijmë shumë shpejt teknika dhe metodat e reja.
Zoti Limba, a i plotëson intermedika kriterit tuaja pra stafin mjekësor, pa isjet, potencialin e nevojshëm për të përmbushur kërkesat e një shërbimi mjekësor të ekselencës ashtu si që e keni në Gjermani, por edhe në vendet e tjera të Europës? Alle kriterien, die Sie erwähnt haben, sind wichtig. Të gjitha kriteret që ju keni përmendur janë të rëndësishme, por ai më kryesori është që një vend i huaj si Shqipëria ose në Poloni, ose në vende të tjera si Zvicër ose Francë, për të qenë i suksesshëm, duhet të gjesh partnerin e dur. Kjo do të thotë se në parim ne kemi të njëjtin vizion. Dëshirojmë të ofrojmë shërbimin shëndetësor të ekselencës me çmime të arsyeshme, dhe për këtë ne jemi dakord. Jemi të bindur se sa thash më sipër e kemi gjetur plotësisht në personin e doktor Vasil Lajo dhe tek Intermedica. Doktor, në përmbyllje të bisedës, ky bashkëpunim do të shtrihet edhe për te Shqipërisë. Ne dimë që ju keni gjithashtu edhe një filial në Kosovë. Do të jenë të njëjtat oportunitete ose lehtësira, le të themi, edhe për shtetasit e Kosovës? Atëre, ardhja e grupit Limbak në Shqipëri tregon një vetëm, siç ju thash në fillim, vlerësimin që bëhet laboratori Intermedica, po dhe klimës së mirë dhe të shëndosh të biznesit në Shqipëri. Pra ky ka besueshmëri në klimën që është krijuar në Shqipëri për të investuar. Dhe po kështu e këtë besim e ka shtirë dhe në Kosovë. Dhe pikërisht DNA u përfundua marrëveshjen e Kosovës që ky bashkëpunim i grupit Limbak me Intermedica në Shqipëri dhe në Kosovë do të jetë një grup i përbashkët për të vazhduar bashkëpunimin tonë dhe për të shtrirë kriteret që përcaktuan për Intermedica në Shqipëri i shtrim dhe në Kosovë dhe perspektivat e bashkëpunimit po kështu edhe mundësitë e implantimit të teknologjive të reja në të dyja vendet. Rikthehemi këtu në studion e improvisuar të Hipokratit në laboratorin Intermedica për të folur për një argument mjaft të rëndësishëm, siç është analiza laboratorike të porsalindurit ose siç quhet ndryshe newborn screening. Do të ndjekim fillimisht materialin e përgatitur dhe më pas do të kthehemi për të biseduar me doktoresh Adilta Bejkon. Analiza laboratorike të porsalindurit është një test i thjesht me anë të cilit zbulohen çrregullimet gjenetike tek një i porsalindur. Këto çrregullime mund të shkaktojnë pengesa në rritjen dhe zhvillimin normal të fëmijës, pra pambetje mendore ose sëmundje kërcënuese që mund të çojnë deri në vdekje. Zbulimi i hershëm në kohë të këtyre çrregullimeve mund të parandalojë paaftësinë e mëvonshme dhe të mundësojë fëmijëve një zhvillim të plotë dhe jetë normale. Analiza laboratorike e të porsalindurit është një test verifikues për një numër të madh patologjisë të fëmijës së porsalindur. Me një test të vetëm, mund të kontrollohet fëmia për 58 sëmundje të ndryshme. Duhet të theksojmë se ekziston mundësia e trajtimit për shumicën e sëmundjeve që depistohen me anë të këtij testimi. Trajtimi mund të përfshijë disa metoda të posaçme apo edhe medikamente. Foshnjat që marrin trajtim të hershëm dhe të vazhdueshëm mund të rriten e gëzojnë jetë të gjatë dhe produktive. Vetëm për disa prej sëmundjeve të gjetura nëpërmjet testit nuk ka trajtim efektiv. Si realizohet testi depistues? Merren disa pika gjaku nga thembra e të sapolindrit dhe vendosen në një letër filtri specifike dhe bëhet testimi i gjakut. Letra thithse shoqërohet gjithnjë me një formular që plotësohet nga mjeku dhe që përmban informacion të detajuar për fëmijën dhe prindërit. Kampioni dërgohet në laborator ku i nënshtrohet ekzaminimit dhe brenda pak ditësh mjeku dhe prindrit do të kenë rezultatin e testit. Kur duhet të realizohet ky test? Depistimi metabolik i të porsalindurit duhet të kryhet pas 48 deri në 72 orë nga lindja dhe preferohet të kryhet 24 orë pas ushqyerjes me proteina, por ka disa rrethana të caktuara në të cilat ky ekzaminim shtyhet për disa ditë. Çfarë duhet bërë nëse rezultati i testit është jo normal? Nëse rezultati është pozitiv, pra jo normal, duhen kryer ekzaminime të mëtejshme. Prindri do të marrin një njoftim ose një dokument informues lidhur me procedimin në vazhdim. Testimi duhet të përsëritet sipas rekomandimeve të mjekut, pasi foshnjat që mbartin një nga këto sëmundje përfitojnë nga trajtimi i hershëm. Ky test analizon 58 sëmundje të caktuara të ndara në tre grupe: sëmundjet metabolike, reaksionet kimike në trup që prodhojnë energji dhe ndërtojnë indet, sëmundjet endokrine, hormonet që ndikojnë në funksionet e organizmit, dhe 3,
sëmundit të tjera gjenetike si fibrozat cistike. Diagnoza prenatale e anomalive gjenetike të fëmijës gjatë shtatzënisë shërben për një problem e rëndësi për mjekësinë. Qëllimi është parandalimi i lindjes së një fëmije me potencial biologjik të reduktuar, pra të një fëmije që mbar disa çrregullime gjenetike të trashëguara, të cilat do të kishin pasuje serioze shëndetësore për fëmijën gjatë jetës dhe do të përbënin një barr të rënd për familjen, shoqërinë dhe shtetin. Hetimi dhe diagnoza e anomalive të një fëmije para lindjes kryhet përmes koordinimit të të dhënave që jep ekografia, testet e ndryshme nga gjaku i nënës, si për shembull NIPT apo fetal ADN në gjakun e nënës, dhe teknika diagnostikuese si amniocenteza. Çfarë është analiza NIPT? Intermedika sjell tek pacientët e saj të rend më të fundit në diagnostikimin prenatal nëpërmjet realizimit të testit të parë prenatal, NIPT, i cili mundëson identifikimin e rrezikut të fëmijës për sëmundje gjenetike. Ky test do të mundësoj analizimin prenatal për 50 sëmundje monogenike, duke përfshirë anomalit kongenitale, vonesat në zhvillim e të tjerë. Ky test mund të realizohet në shtatzëni unike dhe binjake që në javën e 10 të shtatzënisë. Ndjeshmëria e këtij ekzaminimi është më e lartë se 99%. Testi kryhet me marrjen e materialit gjenetik nga të dy prindrit, gjak nga nëna dhe material nga mukoza e gojës së babait biologjik. Jemi me doktor Ishatën për të diskutuar lidhur me diagnozën e sëmundjeve metabolike, por edhe diagnozën prenatale në laboratorin Intermedika. Doktor Eshbeko, mirë se erdhe. Faleminderit, faleminderit që keni ardhur në ambientin ton. Po, është e vërtetë, mirë se ju gjetëm. Më saktë, e njësim me listën, sepse në listën e ekzaminimeve që kryen edhe në laboratorin tuaj, është edhe diagnoza prenatale. Pra, le ta themi identifikimi i çrregullimeve gjenetike që mund të mbarti fëmia, të cilat diagnostikohen përpara lindjes së tij, apo jo? Patjetër. Duke qenë në këtë ditë kaq të vështira, shpeshherë dhënia një lajm të bukur siç është ardha në jetë një fëmije të re, mbar jo vetëm gëzimin, por edhe shpresën që gjërat mund të bëhen më mirë. Për neve është e rëndësishme jo vetëm të marrim të lajmin e gëzuar, por njëkohësisht të fitojmë një fëmijë të shëndetshëm në fund. Do të thotë që nënat e reja janë të detyruara të ndjekin sipas protokolleve të caktuara, qoftë nga mjekët obstetër-ginekolog, qoftë nga mjekët e tjerë specialist, të gjithë paketën e plotë të analizave që duhet të kryen gjatë gjithë ndjekjes së shtatzënisë së tyre. Këto janë analizat të cilët, disa prej cilave përsëriten në mënyrë periodike, çdo 2 muaj, 3 muaj të themi, dhe ndërkohë ka analizat të tjera të cilat janë më specifike, por informacioni të cilin do të marrim prej tyre është shumë i domosdoshëm për të siguruar një fëmijë të shëndetshëm. Një prej këtyre testeve është edhe NIPT-i. Ky është një test i cili mund të kryhet më një herë pas javës së 10 të shtatzënisë, nëpërmjet një marrje të thjeshtë të gjakut të nënës dhe material të marrë nga mukoza e babait. Që do thotë ky test, mos gaboj, ndihmon edhe në parandalimin e sëmundjeve të tilla siç është sindroma Down apo jo? Siç është sindroma Down, por njëkohësisht edhe trizomitë të tjera që është trizomia e 13 dhe 18, të cilët edhe pse hasen më rrall, përsëri janë jetë kërcënuese dhe mund të jenë shkak për humbje të bebit dhe të papajtueshmërisë me jetën. Njëkohësisht me anë të tij neve mund të detektojmë aneuploidit e lidhura me kromozomet seksuale, janë disa çrregullime që në lindjen e fëmisë mund të manifestojnë ndryshime në sjelljen e tyre, ndryshime në pamje, dhe këtu ne mund përmendim sindromën Klinefelter, sindromën Turner apo trizomit e kromozomit X, njëkohësisht dhe sindromën Jacobs. Bëhet fjalë edhe për një grup tjetër sëmundjesh në të cilën numri i kromozomeve është 46, ai saç mund të jetë secilin prej nesh, por këto kromozome nuk janë në strukturën e tyre normale, që do të thotë mund kemi pjesën sa të kromozomeve të shkëputura apo të zhvendosura tek njëri tjetri dhe kjo njihet me atë term siç janë në mikrodelecionet. Shpeshherë sëmundjet të cilët mund vinë si pasojë e këtyre mikrodelecioneve janë shumë të rënda dhe fëmijët manifestojnë çrregullime më një herë pas lindjes së tyre. Pra, grupi i katërt është dhe sëmundjet monogjenike, të cilët neve krahas detektimit me testin prenatal të veragenit, janë një grup sëmundjesh prej 100 të tilla, neve mund të detektojmë një pjesë shumë të mirë të tyre dhe me testin e menjëherë pas lindjes që është newborn screening.
Pra me këtë test që përmendët pak më parë, mund të zbulohen, le të themi që gjatë shtatzanisë një sër çrregullimesh apo sëmundjesh që do ketë fëmia në të ardhmen. Po, për 100 sëmundje që mund të ketë fëmia në të ardhmen. Është shumë e rëndësishme të theksojmë faktin që këto janë teste të cilët nuk janë invazive, që do të thotë për nënën dhe për bebin nuk mbartin asnjë rrezik. Bëhen në vetëm me anë të gjakut dhe është shumë e rëndësishme që të kemi të mjaftueshëm fraksionin e lirë fetal të bebit që qarkullon në gjakun e nënës dhe në këtë mënyrë ne mund të bëjmë një leximim të hartës së plot kromozomike të bebit. E kuptoj. Mund të bëhet, mund të realizohet edhe nëpër barra të cilat janë binjake, që do të thotë neve kemi mundësi të vlerësojmë shëndetin e të dy bebeve që janë në barkun e nënës, dhe njëkohësisht mund të realizohet edhe në shtatzani të cilët nuk janë realizuar në rrugë natyrore, por me anë të fertilizimit in vitro, kur kemi sigurinë që vezët e përdorura janë të nënës dhe nuk janë vezë të dhuruara. Doktoresha, sa e rëndësishëm është testimi neonatal apo analiza laboratorike e të porsalindurit dhe për sa kohë shkryhet në Intermedica? Neve kemi mbushur 5 vjet dhe kemi hyrë në të 6-tin të paktën në informacionin tim që realizojmë këtë test pranë në laboratorit. Është një test shumë i rëndësishëm pasi ulë mortalitetin dhe njëkohësisht ulë sëmundshmërinë në fëmijët në shenja klinike të cilët ato do t'i shfaqin në një kohë më të vonë. Ky është një test i cili realizohet 48 deri në 72 orët e para pas lindjes dhe nuk është një test fare invaziv. Do të thotë që vajzat ose punonjësit që merren me marrjen e materialit ngrohin themrën e bebit të vogël në fillim dhe menjëherë shfojnë duke punktuar disa pika gjaku në letrën e tyre speciale të filtrit dhe menjëherë çohet pranë laboratorit në cilën bëhet edhe leximi i rezultateve. Sigurisht vonesa e përgjigjeve është paraprësisht 7 ditë të themi, duke na zvogëluar shumë atë stres dhe ankthin që mund mbajnë prindrit deri në daljen e rezultateve. Newborn screening është një test që në mjaft shtetet të zhvilluara është futur në protokollet e tyre të diagnostikimit më njëherë pas lindjes, por që ne jemi në hapat e para dhe sigurisht mbështetur dhe në politikat shëndetësore, do ta kemi shumë shpejt dhe neve si pjesë të protokolleve të tona për të parandaluar atë që njihet si kosto e lartë e menaxhimit të këtyre sëmundjeve në një stad më të vonë. Se si realizohet, na shpjegohet, po sa i sigurt është? Si test? Është një test 100% i sigurt, që do të thot a i realisht i detekton, nuk është një test skrinues, a i ledzon probabilitetin për të pacur sëmundjet të ndryshme tek bebi i porsalindur. Klasifikimi bëhet në varësit të sëmundjeve metabolike të acideve organike, mund të kemi çrregullime metabolike të acideve yndyrore, mund të kemi çrregullime metabolike të aminoacideve dhe njëkohësisht çrregullime të natyrave të ndryshme siç mund të jenë ato të imunodeficitare, mund të kemi çrregullime të tjera metabolike apo çrregullime të faktorëve të koagulimit siç mund të jetë njëra prej këtyre faktori 11. Do të thosha, mund të përmendni disa sëmundje të cilat mund të diagnostikohen në kohë pikërisht fal këtij testimi, edhe fëmijët do të përfitonin në këtë mënyrë? Sigurisht, njëra prej këtyre mund të themi që është sëmundja e fibrozës cistike. Kjo është një sëmundje e cila është gjenetikisht e trashëguar dhe që jetëgjatësia për fat të keq e këtyre fëmijëve pas lindjes nuk është shumë e gjatë. Por diagnostikimi herët bën që familjarët dhe njëkohësisht gjithë stafi mjekësor të ketë informacionin e duhur për ta ndihmuar këtë fëmijë me qëllim që ai mos bëjë mbivendosje apo prekje të tjera të mushkërisë, duke bërë të mundur rritjen e cilësisë së jetës së tij. Sëmundje të tjera neve mund të përmendim dhe fenilketonurinë apo sëmundje të cilët lidhen me çrregullimet metabolike të glukozës. Gjithsesi, menjëherë pas daljes së rezultatit janë mjekët specialistë ato të cilët fokusohen në varësi të deficiencës metabolike që mund të ketë i porsalinduri, që ky fëmijë të rritet, të zhvillohet dhe ti sigurohet një cilësi jete më e mirë. E kuptoj. Në fund, me pak fjalë, shumë shkurt do të na thoni, sa do të ndikonte në impaktin financiar të një familje, por edhe të shtetit, diagnostikimi në kohë i një fëmije që mund të ketë çrregullime gjenetike? Krahas kostos emocionale që mund të ketë në familje ku ky fëmijë është i pranishëm, sigurisht duke qenë në shtete të cilat nuk e kemi zhvillimin e mjaftueshëm dhe të plotë shëndetësor, neve nuk i sigurojmë dot këtyre fëmijëve të cilët lindin me probleme të tilla një mundësi shumë të mirë jetese, të adaptuar dhe të përshtatur në varësi të patologjive që kanë. Kështu që duke e diagnostikuar në mënyrë të menjëhershme pas lindjes, neve kemi mundësi që t'ia sigurojmë koston e trajtimit dhe
njëkohësisht i rregullojmë cilësinë dhe jetën e tyre. E falenderojmë doktor Eshbejkon për momentin, për këtë bisedë, ndërsa do të ndalemi tani tek një material mbi testin sasior imunokimik fekal, apo që njihet ndryshe si testi FIT, i cili realizohet natyrisht këtu tek laboratori Intermedica, dhe që është mjaft i rëndësishëm për diagnostikimin e kancerit të zorrës së trash, por edhe për pasoj në parandalimin e rëndësishëm edhe në parandalimin e këtij lloji kanceri. E shohim bashkë. Kanceri i zorrës së trash është ndër sëmundjet me natyrë kanceroze më të përhapura dhe me përqindje të ulët mbi jetese në rast se nuk identifikohet në kohë. Kohët e fundit është vënëre se përqindja e vdekshmërisë nga kanceri i zorrës së trash është reduktuar në mënyrë progresive. Kjo falë rritjes së efikasitetit të trajtimeve të reja të aplikuara, si edhe rritjes së ndërgjegjësimit të popullatës në kryerjen e kontrolleve rutinë. Kjo ka bërë që treguesit për këtë sëmundje, pra numri rasteve të reja në vit të personave mbi 50 vjeç, që janë edhe kategoria më e prekur, të ulet në mënyrë të ndjeshme. Por nga ana tjetër, studimet e bëra tregojnë gjithashtu që kemi një trend në rritje, me rreth 2.1% në vit të incidencës së kancerit të zorrës te personat më të rinj se 50 vjeç. Më shumë se 86% e pacientëve të diagnostikuar me këtë sëmundje nën moshën 50 vjeç kanë shenja të ndryshme. Dhe këto janë kryesisht të lidhura me faktin që sëmundja është diagnostikuar në fazë të avancuar. Ndërkohë që në pacientët e diagnostikuar në fazë fillestare të sëmundjes, shenjat janë të pakta ose pothuajse mungojnë, gjë që bëhet edhe më shqetësuese, sepse shenjat janë ato që çojnë pacientin te mjeku. Ndaj, mos prezenca e tyre bëhet shkak që çon avancimin e sëmundjes. Cilat janë shenjat kryesore të kancerit të zorrës së trash? Prezencë gjaku në jashtëqitje, dhimbje barku, anemi për shkak të gjakrrjedhjes, ndryshime në jashtëqitje, rënje e pashpjegueshme në peshë. Rreth 70-90% e rasteve të prekur nga kanceri i zorrës së trash janë diagnostikuar vetëm pasi janë shfaqur shenjat. Në Europë, ky kancer është më i përhapur nga të gjitha tumoret, me 471.000 raste të diagnostikuara në vit dhe i dyti pas kancerit të mushkërive. Megjithatë, studime tregojnë se vdekshmëria nga kjo sëmundje mund të reduktohet në mënyrë të konsiderueshme nëse miratohen programe të testimit të popullatës. Një rezolutë e Parlamentit Evropian kërkon miratimin e politikave parandaluese parësore dhe diagnozës së hershme përmes testimit të popullatës. Disa shtete anëtare kanë nisur tashmë programe të testimit të popullatës në shkallë kombëtare ose rajonale. Popullata midis moshës 50 dhe 74 vjeç ftohen të marrin pjesë në programet e ekzaminimit për të zbuluar në fazat e hershme praninë e kësaj sëmundjeje. Testimi në feçe i gjakut okult është një ekzaminim bazë për të përjashtuar apo jo praninë e kancerit të zorrës së trash. Në ndryshim nga ekzaminimi i gjakut okult normal, i cili kryhet rutinë në laboratorit shqiptare, në laboratorin e Intermedica kryhet testi sasior imunokimik fekal. Për shkak të thjeshtësisë dhe performancës së tij të lartë të testuar, testi sasior imunokimik fekal aktualisht konsiderohet testi më i mirë i gjakut okult në feçe për ekzaminimin e kancerit të zorrës së trash. Duke qenë se ky testim mund të zbulojë gjakun okult në feçe, konsiderohet si një ekzaminim efektiv dhe i dobishëm për mjekët, që do të përcaktojnë ata pacientë të cilët do duhet të nënshtrohen hetimeve të mëtejshme. Organizata Botërore e Endoskopisë, grupi i punës së ekspertëve për skrinimin FIT, është i fokusuar në zbatimin e testimit sasior imunokimik fekal në të gjithë botën. Ky grup e konsideron këtë ekzaminim si zgjidhjen më të përshtatshme për kontrollin e popullsisë, krahasuar me testet e tjera. Tashmë jemi me doktoresh Elira Tashin, me cilën do të flasim për diagnostikimin e kancerit të zorrës së trash. Doktoresh, mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhët. Na e shpjegoni pak se si kryhet ky testim, pra testimi sasior imunokimik fekal. Mund na shpjegoni se ku konsiston më konkretisht teknika? Atëherë, në bazë ky test është imunoesej. Ne kemi antikorpe monoklonale ose poliklonale të cilat njohin dhe më pas lidhen me globinën, i cili është një komponent i hemoglobinës, thënë gjakut, i cili nëse gjendet në traktin tretës, neve detektojmë përmes këtij testi. Këto antikorpe lidhen me antikorpe të shenjuara të cilat detektohen përmes aparaturës së re që ne kemi.
Atëherë na thoni pak çfarë përparësish ka kjo si teknikë e re, domethënë në krahasim me ekzaminimin normal të feçes. Okay. Atëherë në bazë kanë të përbashkë këto dy ekzaminime, testi imunokimik fekal dhe testi feçi-gjak okultit kanë në bazë detektimin klinik të simptomës që është hemoragjia dhe biomarkusin që është hemoglobina. Këto e kanë të përbashkët, ama si teknika janë krejt të ndryshme. Testet e mëparshme dhe ato që janë ekzistuese në treg kanë në bazë një reakcion oksidimi. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që marrja e një ushqimi të caktuar, siç është për shembull mishi i kuq apo i medikamenteve apo nuk e di, disa fruta që kanë veti të peroksidazës, po themi, ndërhyjn dhe japin rezultate fals pozitive, çfarë neve do na ndikonte shumë dhe një pacienti. Ndërkohë që gjithashtu kemi dhe rezultate fals negative nga marrja e medikamenteve të caktuara që mund të kenë praninë e vitaminës C, vitamina E, këto japin rezultate fals negative. Të dy këto veçori ulin sensibilitetin dhe sensitivitetin e këtij testi. Në përgjithësi të parë, na thoni se si kryhet testimi sasior imunokimik fekal. Domethënë, na shpjegoni më konkretisht se ku konsiston kjo teknikë. Atëherë, ky test imunokimik fekal në bazë ka analizimin e mostrës feçe. Është një test mjaft i thjeshtë për pacientin. Pacienti mostrën e merr vetë në shtëpi, i instruktuar nga personeli i laboratorit për mënyrën se si e merr, e dorëzon pranë nesh dhe për pacientin gjithçka mbaron këtu. Okay. Merr vrasë më i shpejtë. Është i shpejtë. Okay. Ka një përparësi ndaj testeve të vjetra sepse nëse testi i feçi-gjak okultit kërkon 3 ekzaminime në 3 mostra, testi imunokimik fekal kërkon vetëm një mostrë. Pra, për pacientin... Më pak kokëqari për pacientin në këtë rast. Okay. Është më e thjeshtë dhe nuk ka një angazhim kaq të madh. Ky test konsiston në detektimin e globinës, që është një komponent i hemoglobinës, pra që indirekt mat praninë e gjakut në traktin tretës, okay. Detekton globinën përmes lidhjes së antitrupave me të dhe e mat sa antitrupa janë lidhur me këtë globin. Mat sasi më të vogla të praninë së gjakut në traktin tretës. Pra është më i ndjeshëm se testet që testet e feçi-gjak okultit. Le të themi këtu është përparësia në krahasim me këtë lloj ekzaminimi që bën edhe laborator të tjerë. Okej, e kuptoj. Gjithashtu ka më pak interferenca nga marrja e ushqimeve të caktuara, të cilat njihen që japin rezultate fals pozitive apo fals negative, të cilat të dyja pacientit indikojnë shumë. Si ti thua që rezultati është negativ, po ai është fals negativ, pacienti i ikën i qetë, gjithashtu edhe nëse e alarmojmë kot po themi, duke i dhënë një rezultat fals pozitiv, edhe këtu është pra më i sigurt për pacientin. Më i shpejt, më i sigurt. Sensibiliteti dhe specificiteti janë më të larta. Që përkthehet tek pacienti në siguri më të madhe për rezultatin dhe në bërjen e ekzaminimeve të mëtejshme, si kurse është kolonoskopia, kur janë të nevojshme, është një ekzaminim invaziv, ama që detekton në kohë smundje të tilla si kanceri i zorës trash, e cili përbën një faktor konsiderueshëm mortaliteti dhe është një ndër kancerët më të shpesht, si tek burrat, ashtu edhe tek gratë. E kuptoj. Dakord, e thash dhe në fillim në fakt përpara se të nisim bisedën bashkë, që ky ekzaminim është shumë i rëndësishëm për diagnostikimin e hershëm të kancerit në zorrën e trash. Duhet që të jetë pjesë e ekzaminimeve rutinë për check-upin e çdo personi që është mbi 50 vjeç, që është dhe mosha e rrezikut apo jo? Duhet jetë. Okay. Këto janë pjesë në gjithë botën, bëhen programe të caktuara depistuese për sidomos për kancerin e zorrës trash. Okay. Duke qenë ky është një test aspak as invaziv, pacienti e ka thjesht ta marri dhe në programe të caktuara shtetërore për depistimin e popullatës kemi thënë, të kapësh në kohë do të thotë më pak mortalitet, një cilësi jetë më e mirë dhe një pse jo dhe kurim nëse kapet në fazat hershme. Ky test duhet të përfshirë dhe pranë laboratorit ton do përfshihet tashmë në check-upin bazë edhe testi i imunokimik fekal. Dakord. Edhe një gjë të fundit, përveç kolonoskopisë, e rekomandoni këtë lloj ekzaminimi edhe në moshat e reja që mund të kenë një historik të kancerit të zorrës së trash në familjen e tyre? Po, është vënë re që përmes programeve depistuese është ulur vërtet smundshmëria dhe vdekshmëria nga kanceri i zorrës së trash, ama tek moshat e reja është rritur prania e këtyre karcinomave. Rekomandohet që të bëhet dhe tek moshat e reja, sidomos kur kanë një histori familjare. Dihet që predispozicioni gjenetik, më thënë nëse ne kemi në familje një patologji të tillë, këta persona janë më të prirur për të bërë këtë lloj smundjesh. Kështu që sigurisht që do sugjeroja që të bëheshin edhe tek të rinj. Të bëhet një skrinim. Skrinim do të thotë ku ti nuk ke simptoma, por ama ke një historik.
Dhe në këtë mënyrë parandalohet. Në këtë mënyrë parandalohet, e kap në kohë dhe arrin ta trajtosh me sukses. E kuptoj, doktor Shelira, faleminderit shumë për gjitha shpjegimet. Ndërsa tani do të ndalemi në fakt tek ekzaminimi më i ri që është përfshirë në gamën e gjerë të analizave që kryhen në laboratorin Intermedica dhe duhet të thënë që në fakt pajisja më avangard ndodhet pikërisht në këtë laborator dhe nëpërmjet saj realizohet një test, siç është osteodensitometria. Ndjekim materialin shpjegues dhe më pas do të kthehemi dhe do të bisedojmë me doktor Renard Plakun. Për para se të flasim për këtë analizë mjaft të rëndësishme në përmjet së cilës ne kuptojmë gjendjen e indeve të buta dhe përbërjen kockore të organizmit ton. Le të themi dy fjalë për sëmundjen e kockave osteoporoza, nga e cila vuan mjaft njerëz. Osteoporoza është një sëmundje gjatë së cilës densiteti i kockës dhe cilësia e saj reduktohet gradualisht, duke e bërë atë më të thyeshme. Humbja e masës kockore ndodh në mënyrë të heshtur dhe graduale, shpesh pa shonja, derisa ndodh fraktura ose thyrja e parë. Vlerësohet se mbi 200 milion njerëz në mbar botën janë të prekur nga osteoporoza. Kështu, 1 në 3 gra dhe 1 në 5 meshkuj mbi moshën 50 vjeç do të pësojnë një thyrje kocke prej osteoporozës. Osteoporoza shkakton më tepër se 8.9 milion fraktura në vit. Çdo 3 sekonda ndodh një fraktur prej saj. Kush mund të preket nga osteoporoza? Ka disa faktorë riziku që mund të çojnë në osteoporozë. Ndërta, mund të përmendim mosha, gjinia, menopauza për gratë, historitë familjare, pra familjarë të afërm, sidomos prindër me osteoporozë, përdorimi për një kohë të gjatë i disa medikamenteve, si kortizonik, hormone të tiroides, ati epileptik, citostatik, artriti reumatoid dhe disa sëmundje kronike si keqpërthithja, sëmundjet e mëlçisë e të tjerë. Osteoporoza diagnostikohet me një aparat të quajtur osteodensitometer. Është ekzaminimi që mat dëndësinë dhe fortësinë kockore dhe na jep një informacion për qëndrueshmërinë e kockave të trupit në përgjithësi dhe kockave që mbajnë peshën më të madhe në veçanti. Po kush janë personat që rekomandohen për të realizuar densitometrinë e kockës? Femrat mbi 65 vjeç, meshkujt mbi 70 vjeç. Pacientët që kanë bërë fraktur pas moshës 50 vjeçare, femrat në menopauzë që kanë edhe faktor risku, meshkujt me moshë 50 deri në 69 vjeç me faktor risku, pacientët që kanë fraktur në grafinë e shtyllës kurrizore. Intermedica implementon sistemin më të ri të densitometrisë nga firma e njohur General Electric i quajtur Prodigy. Prodigy është një sistem me performancë të lartë, eficient dhe i besueshëm, me aftësi për të ofruar testimin e densitetit kockor dhe analizimin e kompozimit të trupit, si dhe për të realizuar një gamë të gjerë aplikacionesh klinike. Praktika mjekësore kërkon një aparatur të besueshme burimi dhe absorbimi të rrezeve X për të realizuar densitometrinë dhe Prodigy e realizon mjaft mirë këtë madje me dozë mjaft të ulur rrezatimi. Mjeku mund të mbështetet e Prodigy për të marrë të dhënat sakta për indet e buta dhe përbërjen kockore. Prodigy ka një gamë të gjerë aplikacione që e ndihmojnë mjekun në punën e tij. Doktor, mirë se ju gjetëm. Përshëndetje. Laboratori juaj zbaton me sadi sistemin më të mirë për të matur densitetin kockor, apo jo? Po. Mund na shpjegoni se si kryhet ekzaminimi dhe konkretisht rëndësinë e kësaj pajisje avangard që keni? Patjetër. Dhe ekzaminimi realizohet me një aparat që quhet osteodensitometer. Parimi është mjaft i thjesht, përdor një burim të rrezeve X, që është një burim, domethënë, mjaft minimal, që nuk është fare i dëmshëm për organizmin e njeriut, dhe bëhet skanimi i pacientit, bëhet skanimi i gjithë trupit të pacientit ose vetëm i regioneve të interesit që na intereson për të që mund të jetë të dëmtuar, le të themi. Po, patjetër. Okay. Është mjaft komod për pacientin, nuk është invaziv dhe zgjat fare pak si ekzaminim. Të dhëna që përfitohen nga skanimi me rreze X, së bashku me të dhëna që futen në sistem, siç është mosha, siç është gjinia, siç është pesha trupore, gjatësia trupore dhe faktorë të tjerë risku, bëhen kalkulim automatik nga softueri i vetë sistemit që përcakton nivelin uljes së densitetit kockor për të përcaktuar nëse kemi të bëjmë me osteoporoz apo thjesht osteopeni.
E kuptoj. Kujt do t'ja rekomendonit këtë ekzaminim dhe sa herë duhet kryet ai? Patjetër, ky ekzaminim kryet pas moshës 65 vjeç tek femrat që nuk kanë faktor risku dhe pas moshës 70 vjeç tek meshkut që nuk kanë faktor risku. Nëse kemi të bëjmë me faktor risku, për shembull të cilët po patjetër faktorët e riskut ndahen faktorët e riskut të pamodifikueshëm që nuk mundi modifikojmë ne, siç janë mosha e pacientit, sa më e lartë mosha e pacientit, aq më i lartë është risku për të pasur osteoporozë. Faktor tjetër risku është gjinia, që femrat janë më të predispozuara për të pasur osteoporozë sesa meshkujt, historitë familjare, nëse pacienti ka në familje të afërm që kanë faktor që kanë osteoporozë, më falni, siç janë prindrit për shembull, atëherë ka dhe pacienti ka një faktor risku më të lartë për të pasur osteoporozë. Gjithashtu janë edhe terapitë që mund të marrë për sëmundjet e tjera, siç janë kimiopreparatet që merren në sëmundje tumorale, terapi zëvendësuese hormonale, deficiti në kalcium, ose keq ushqyerja, terapitë ose ndërhyrjet kirurgjikale që realizohen në traktin gastrointestinal, të cilat ulin përfshirjen e nivelit të kalciumit në organizëm. Të gjitha këto janë faktorë risku që ndikojnë tek osteoporoza, domethënë rrisin mundësinë për të pasur osteoporozë pacientit. Për sa i përket frekuencës së përsëritjes së ekzaminimit, kjo kalkulohet në mënyrë automatike nga softueri i sistemit dhe sa më thellë jetë osteoporoza, aq më frekuente duhet të jetë përsëritja e ekzaminimit. Domethënë varion nga 6 muaj deri në 2 vjet. Po kjo kalkulohet nga vetë sistemi. A ka efekte anësore ose të dëmshme për organizmin e njeriu si procedurë? Ky ekzaminim, siç thash, përdor rreze X, por në një dozë fare minimale që nuk janë fare të dëmshme dhe fare nuk kanë fare efekte anësore për organizmin e njeriu. Okej, okay. Unë përmenda në fillim që ju keni pajisjen më avantgard që mund të jetë në gjithë vendin mbase. Kusht e përsia e kësaj aparature që quhet Prodigy apo jo? Po, Prodigy është e kompanisë GE Healthcare dhe avantazhi i kësaj aparature është kozgjatja e ekzaminimit që është fare minimale, 1 minutë, 1 minutë e 10 sekonda zgjat si ekzaminim. Është fare komode për shumë komode për pacientin. Gjithashtu softueri që përdor është një software tepër i avancuar që kalkulon nivelin e osteoporozës. Gjithashtu ka dhe opsione shtesë si mund të llogarisë riskun që ka një pacient për të vësuar frakturë në 10 vitet e ardhshme. E falenderojmë doktor Plakun dhe tani ju ftojmë të ndiqni një material mjaft interesant se si kryhet ekzaminimi i mëlçisë në laboratorin Intermedica nëpërmjet një metode të përparuar me anë të elastografisë. Dhe pas materialit, pas insertit do të rikthehemi sërish këtu për të folur për një tjetër argument shumë interesant që besoj jeni të interesuar që gjithë dhe ka të bëjë me të dhënat personale dhe ruajtjen e privatësisë pranë laboratorit Intermedica. Sëmundjet e përhapura të mëlçisë janë një nga problemet shëndetësore kryesore në botë. Ato mund të kenë shumë shkaqe të shumta ku mund të përmendim. Verdhëzat, sëmundjen e dhjamosjes alkolike ose jo alkolike të mëlçisë, hepatitin autoimun, dëmtimin e shkaktuar nga barnat, cirozën bilare primare dhe shkaqe të tjera më pak të shpeshta. Në sajt të zhvillimit të fundit të ekografisë, tani mund të diagnostikohet fibroza në pacient me sëmundje kronike të mëlçisë, që përfshin hepatitin kronik dhe dhjamosjen e mëlçisë. Çfarë është fibroza e mëlçisë? Fibroza e mëlçisë ndodh kur në mëlçi grumbullohet ind fibroz i fort. Kur ky ind fibroz shtohet me kalimin e kohës, ndodh ciroza e mëlçisë. Çfarë është elastografia ekografike? Elastografia ekografike është një teknikë komode ekografike që çon val tingulli në inde për të kontrolluar fortësinë e tyre. Në këtë mënyrë mjeku përcakton se sa e dëmtuar është mëlçia, gjë që më parë mund të bëhej vetëm nëpërmjet biopsisë së mëlçisë. Ky informacion vlen për të përcaktuar nëse një person i diagnostikuar me probleme të mëlçisë kërkon mjekim specifik apo jo, si dhe për të monitoruar efektin e mjekimit që mund të jetë duke marrë. Përveç se është teknikë jo ndërhyrëse, elastografia është metode përsëritshme që kryhet lehtë për të përcaktuar shkallën e dëmtimit të mëlçisë. Ajo mund të kombinohet me ekografinë e zakonshme. Risia e radhës në laboratorin Intermedica është pikërisht realizimi i elastografisë së mëlçisë. Ky ekzaminim kryhet me pajisjen më bashkohore ekografike Logiq-S8 të kompanisë General Electric Healthcare. Shear Wave Elastography është një teknikë e fuqishme dhe e aftë për vlerësimin e fortësisë së mëlçisë gjatë fibrozës. Me anë të kësaj teknike,
bëhet vlerësimi i sakt i nivelit të dëmtimit të mëlqisë, gjë që orienton mjekun në përdorimin e skemës së duhur të trajtimit. Me këtë metodë të re, Laboratori Intermedica tashmë i qëndron akoma më pranë pacientëve me sëmundje kronike të mëlqisë, duke ju dhënë atyre një mundësi diagnostikimi të sakt dhe përjedhoi edhe mundësin për të mjekuar në mënyrën më të përshtatshme dhe në kohën e dur. Do të flasim pra tashmë në këtë moment për ruajtjen e të dhënave personale të pacientëve të Laboratorit Intermedica, që është një element shumë i rëndësishëm edhe bashkohor, por do të ndalemi edhe tek fakti se çfarë siguron akreditimi i këtij laboratori në bazë të standardeve ndërkombëtare. Për këtë do të flasim me doktoresh Anila Mitra. Përshëndetje doktoresh, mirë se u gjetëm. Përshëndetje. E fillojmë njëherë me proceset në të cilat kalon një laborator për të konfirmuar edhe cilësinë e tij, për të bërë të ditur le të themi cilësinë e tij. Po, proceset në të cilat një laborator kalon është i pari procesi i licencimit. Në momentin që një ekziston një ambient i përshtatshëm, aparaturat e përshtatshme dhe një personel i aftë për të kryer ekzaminimet laboratorike, aplikohet për të marrë licencë në institucione shtetërore. Në qoftë se ato i shikojnë të arsyeshme që plotësojnë të gjitha kushtet, atëherë i jepet licenca nga institucione shtetërore. Më vonë vazhdon procesi i përsosjes së punës në laborator. Dhe në një etapë të dytë, në momentin që laboratori ndjen që është i aftë, të futet në procesin e akreditimit, ai aplikon për procesin e akreditimit. Laboratori jon ka aplikuar në një proces akreditimi internacional, i cili është ka aplikuar për ISO 15189 dhe në këtë moment laboratori mat aftësitë e tij se ku është ai me cilësinë e cilësisë dhe i plotëson ai të gjitha kushtet për ta marrë këtë proces akreditimi apo jo. Sipas standardeve ndërkombëtare. Okej. Ka standarde ndërkombëtare dhe kombëtare. Ne kemi aplikuar për standarde ndërkombëtare, por mjekësisht kjo i përfshin dhe standardet kombëtare brenda. Etapa e tretë është procesi i certifikimit të laboratorit. Certifikimi i laboratorit do thotë që një institucion i tretë bëhet garant për punën të cilën ti realizon në laborator. Pra për cilësinë e punës të cilën ti nxjerr. Nëse mund ta themi shumë shkurt, cilët janë elementet më të rëndësishëm të gjithë këtij procesi? Atëherë elementet e rëndësishëm në këtë proces janë duke filluar që në momentin që pacienti paraqitet në përpara tavolinës me ricetën e mjekut, kushtet e analizave të cilët duhet i thonë vajzat, elementet e sigurisë të marrja e barkodit, e identitetit personal të pacientit, shpjegimi kushteve të cilat analizat do të kryen, manipulimi dhe gjithçka tjetër deri në procesin e dhënies së rezultatit. Analizave. E kuptoj. Është i lehtë sigurimi i cilësisë së punës në laborator? Procesi i sigurimit të cilësisë në laborator nuk është një proces i lehtë. Një ekip duhet ketë për të siguruar cilësinë e punës në laborator. E para është përkushtimi që duhet ketë maksimal, e dyta duhet të jetë qëllimi që duhet ketë një qëllim të lartë, e treta është menaxhimi i cili duhet jetë një menaxhim inteligjent dhe e katra që duhet jetë, duhet ketë një ekip i cili duhet të realizojë me korrektësi dhe përmbi të gjitha ekzaminimet laboratorike për të pasur një rezultat të saktë dhe të padiskutueshëm. E kuptoj. Na shpjegoni shumë shkurtësisht rradha e punës. Që kur pacienti kontakton, vjen le të themi në recepcion, duke qenë se është i vetmi proces manual, edhe si eliminohen gabimet në këtë fazë. Në laborator është pacienti vjen me një barkod, në barkod janë të gjithë të dhënat, në këto të dhënat do kalojnë në gjithë proceset e tjera të punës në laborator. E rëndësishme janë dhe dy gjëra që duhet t'i theksoj, meqenëse duhet t'i theksoj shkurt, është që validimi i rezultateve do bëhet gjithmonë nga mjeku specialist. Dhe ky pa bërë këtë validim asnjë rezultat nuk mund të jetë, dhe ky është një nga shkallët kryesore të sigurisë të punës në laborator. Dhe e treta, informacioni është i mbrojtur, ne kemi një sistem të informatizuar, i cili është programi DIAMIS, i cili siguron ruajtjen e të dhënave me saktësinë më të madhe. Pra pacienti është i mbrojtur nga gjithçka. E kuptoj, po ka mundësi që të ngatrohen kampionet e pacientëve? Absolutisht jo. Jo, pse? Ka absolutisht asnjë. Barkodi siguron identifikimin e çdo mostre. Asnjë hap nuk bëhet pa barkod. Që në momentin që pacienti shkon në sekretari, ai pritet një barkod, në këtë barkod janë shënuar të gjitha të dhënat e tij, si dhe ekzaminimet të cilat ai duhet të kryej. Si bëhet kontrolli i cilësisë së kampionit? Kontrolli i cilësisë të laboratorit është një nga elementët më të rëndësishëm, do të shmangeshat
të dy gjëra. Akreditimi është një proces i cili jep të garanci për cilësinë. Përfshin shumë elemente dhe të gjithë këta elemente janë të pafundshëm. Në momentin që ne u përfshijmë në procesin e akreditimit, mendonim që dy gjërat kryesore, që ishte kontrolli i brendshëm dhe jashtëm, i bënim shumë mirë. Po gjatë procesit të akreditimit, ne mësuan që dhe atyre elementeve të vegjël, siç mund të jetë transporti i mostrave, ruajtja e mostrave, kozgjatja, sasia e mostrave të cilat merret kanë një rëndësi e cila është e jashtëzakonshme dhe ndikojnë në cilësinë e rezultateve që kemi. Do të them kontrolli i cilësisë. Do t'u tregoj këtu në tabletë kam një tabel në të cilën është Westgard Rule, të cilën quhen rregullat e punës në laborator, të cilat realizohen çdo mëngjes. Dhe në bazë të tyre, çdo shmangje nga këto dy deviacione standarde që ekzistojnë në këto Westgard Rule, do të thotë që analiza e pacientit ka sa është e zhvendosur këto kurba, nga kurba ideale, aq edhe analiza e pacientit është jo reale. Prandaj ne tentojmë gjithmonë që puna në mëngjes në laborator nisën me kontrollin e brendshëm, me sjelljen e kurbave të kalibrimit gjithmonë në qendër. Doktor, është edhe një gjë të fundit, sa i përket sigurimit të cilësisë të punës në laborator. Është hapi fundit akreditimin që keni marrë? Atëra akreditimi është një aktë shumë i rëndësishëm. Në momentin që ne u futëm në procesin akreditimit dhe kërkesat ishin të jashtëzakonshme, thamë çfarë janë gjithë këto gjëra të cilat ne sot po na kërkojnë. Në seancën e dytë të akreditimit ne ju thajmë faleminderit dhe mirënjohje për atë të cilën na kemi ndihmuar të përsosim në punën tonë. Por akreditimi nuk është hapi fundi, akreditimi është një hap shumë i rëndësishëm në rrugën për rritjen e cilësisë të punës në laborator. E falenderojmë doktor Eshën, ndërsa do shohim tashmë një material që tregon pikërisht se si ruhen të dhënat konfidenciale të pacientëve këtu në laboratorin Intermedica dhe privatësia e tyre mbi të gjitha. Intermedica është rrjeti laboratorik më i madh në sektorin privat. Në total, numri i shërbimeve që ofron ky laborator varion nga 1500 në 2000 në një ditë të vetme. Përdorën termin shërbime, ku sigurisht pjesën më të madhe e zën analizat. Normalisht, ofrimi i kaq shumë shërbimeve në një kohë kaq të shkurtër kërkon një koordinim perfekt në të gjitha proceset. Nuk duhet të harrojmë që nga momenti i marrjes së kampionit deri në momentin e dhënies së përgjigjes, në përgjithësi nuk kalojnë më shumë se 3 orë, dhe kjo është një kohë shumë e pranueshme dhe është minimumi i nevojshëm që çdo analist t'i nështrojë të gjitha proceseve të nevojshme. Administrimi i një rrjeti kaq të madh normalisht nuk mund të kryhet pa ndihmën e teknologjisë. Intermedica ka investuar jo vetëm në aparatet e fjalës së fundit, por edhe në sistemin informatik LIAMIS, i cili bën të mundur administrimin dhe ruajtjen e të gjithë të dhënave të pacientëve. Çfarë është LIAMIS? LIAMIS është Laboratory Intelligence and Management Information System. Pra, nëpërmjet këtij sistemi menaxhojmë si proceset laboratorike, por njëkohësisht edhe proceset ndihmëse. I gjithë sistemi është i ndërtuar në bazë të standardeve ISO 9001:2008, që do të thotë se këto procese njihen botërisht. Përveç kësaj, Intermedica është akredituar edhe për sa i përket cilësisë sipas ISO 15189:2012. E përkthyer për pacientët, do të thotë që çdo pacient trajtohet konform të gjitha standardeve dhe praktikave më të mira botërore. Të gjithë dokumentet e lëshuara nga Intermedica mbajnë ID-në e pacientit, që është edhe ID-ja e tyre personale. Por të gjithë pacientët që janë të pajisur me kartën Sanvita, është i njëjti kod që kanë edhe te karta. Pra kjo ID do të jetë e njëjtë gjatë gjithë kohës. Aktualisht, Intermedica ka një arkiv shumë të pasur dhe shumë mirë të organizuar, e gjitha e ruajtur në serverat në format elektronik. Një hap i rëndësishëm është edhe testimi i mostrave biologjike. Testimi i mostrave biologjike është një proces i vështirë dhe kompleks. Kontrolli i cilësisë ka një rëndësi kritike në punën e përditshme të laboratorit, pasi duhet të sigurojë rezultate të sakta dhe precize në matjet e mostrave. Saktësia e këtyre kontrolleve dhe integriteti i tyre kanë një rëndësi të veçantë, si për administrimin e laboratorit, por edhe për përmbushjen dhe arritjen e objektivave të cilësisë. Mi
Jemi rikthyer në ambientet e laboratorit Intermedica, ku kemi improvisuar dhe studion e Hipokratit për sot, për një rubrik në fakt mjaft interesante dhe që dhe është mjaft e pëlqyer edhe nga ju. Miqtë e Hipokratit na shkruajnë. Në faqet tona në rrjetet sociale kanë ardhur dhe vazhdojnë në fakt të vinë shumë mesazhe nga miqtë e emisionit. Sot kemi përzgjedhur një mesazh nga një pacient i cili vuan nga një smundje kronike e veshkave prej 15 vitesh dhe më pas është diagnostikuar edhe me diabet. Zotria natyrisht kërkon ndihmë lidhur me mjekimin e tij. Do të shojmë mesazhin, por edhe përgjigjen që kanë dhënë mjekët. Përshëndetje. U njohë me pyetje që kishe bërë pacienti. Nga këto pyetje ne në klinikën tonë kemi pothuajse të përditshme. Pacientja ose pacienti ishte një person i cili vonte nga smundjet kronike të veshkës. Por, fatkeqësisht, 5 muajt e fundit ishte diagnostikuar edhe me diabet. Por, dim që diabeti është një smundje e cila ndikon tek veshrat. Pra, pacientja plus smundjes kronike të veshës ka dhe diabetin që është një ndër shkaqet kryesore në dëmtimin e veshkave. Dim që diabeti prek enë të gjakut, ashtu si që dëmton veshkat, dëmton sytë, dëmton nervat, dëmton zemrën, prandaj pacienti duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Por, kishte faktikisht 5 muajt e fundit ishte diagnostikuar me diabet dhe kishte filluar një mjekim me metformin. Ne në klinikën tonë të përditshme dim që metformina i jep efekte anësore në veshka. Por, kjo nuk mund të themi që është e kundër indikuar. Por, kur pacienti ka çrregullim të funksionit të veshkave, pra ka probleme me azotemi, me kreatinemin, atëherë ne nuk e përdorim këtë mjekim. Plus ekzaminimeve që ka bërë pacienti për veshkat, proteinuri, të gjitha këto ekzaminimet, kryesorja tek pacientët diabetik është matja e glicemisë dhe e hemoglobinës së glukozuar, që është një faktor kryesor që tregon për shkallën e dëmtimit të organeve të trupit nga diabeti. Pra, sa më afër normës ta kemi këtë analizë ose ekzaminim që është hemoglobina e glukozuar, aq më të mbrojtur e kemi organizmin nga shkaqet e dëmtimit të diabetit. Gjithashtu pacienti duhet bëjë dhe matje të glicemisë. Në qoftë se kemi glicemi të moderuar, pra pak mbi normën 120-130 esot dhe ose pangarkes dhe mbi 120-150, pacienti mund të ri dhe fare, ne mund të lëmë edhe fare pa mjekim. Por, në qoftë se ne kemi rritje të glicemive në shifrat të larta dhe më kryesorja rritje të hemoglobinës së glukozuar, atëhere ne jemi të detyruar të japim mjekim dhe në rasin konkret, metformina nuk duhet të përdoret, por ne duhet marrim një mjekim tjetër e cili nuk ka efekt anësore tek veshkat. Për gjithë ju që na keni shkruar lidhur me probleme të ndryshme shëndetësore apo pyetje që mund të keni, na ndiqni në emisionin e ardhshëm, natyrisht do të keni përgjigje nga mjekët më të mirë. Vazhdoni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, në faqen tonë në Facebook, në Instagram, natyrisht edhe nëpërmjet komenteve në YouTube. Kemi mbritur në fund të këtij emisioni dedikuar tërësisht rrjetit të laboratorëve Intermedica Limba. Natyrisht përpara se të ndajemi, ju kujtoj rubrikën e fundit të emisionit Lifestyle Medicine. Bashkë miropafshim dhe mos harroni, shëndet mbi të gjitha. Përshëndetje miqtë të Hipokratit, jemi përsëri në ambientet e shtëpisë time, ashtu sikurse e kemi bërë vazhdimisht javën e fundit, shpresojmë që të marrë fund sa më shpejt, megjithatë mos harroni këshillën qëndroni sa më shumë në shtëpi, që të dalim më shpejt nga shtëpia. Sot jemi fokusuar në pjesën e lifestyle medicine, më shumë tek intoleranca ushqimore, duke qenë se kohët e fundit po shtohen shumë individët të cilët kanë probleme me intolerancën ushqimore. Madje mund të them që një ndër kërkesat më specifike për
për bërë testin e intolerancës ushqimore janë fëmijët të cilët vuajnë nga çrregullimi i spektrit të autizmit. Një pjesë e mirë e tyre dalin intolerant në gluten, në mish, në banane, çuditërisht një pjesë e madhe. Megjithatë, këto do t'i shohim në mënyrë të detajuar një tjetër herë. Sot më me detaje do të shohim një kënd ushqimesh të cilat janë gluten free, duke qenë se pjesa më e madhe atyre që kanë intolerancë ushqimore janë intolerant në gluten. Do të shohim pak më vonë dhe do të mësojmë të gjithë së bashku se si të bëjmë një lloj paraprgatitje të organizmit ton përpara se të bëjmë testin e intolerancës, gjithashtu në fund edhe rolin e vitaminës D ose lidhshmërinë që ekziston midis nivelit të ulët të vitaminës D edhe të manifestimit të alergjive ushqimore, gjë që është krejtësisht diçka tjetër nga intoleranca ushqimore. Tani do të shkojmë në një tjetër kënd për të parë një mori produkte të cilat janë gluten free ose totalisht pa gluten. Ja, pra miq, kemi ardhur në kandin, ku kemi disa ushqime shumë të veçanta që ju dedikohen të gjitha tyre të cilët janë intolerant në gluten. Ndryshe nga alergjia ushqimore, zakonisht ata që janë alergjik ndaj ushqimeve, kanë disa ushqime të cilët luajnë rolin e një armiku, le të themi kështu, edhe pësojnë një reakcion pothuajse të menjëhershëm, fulminant, që shoqërohet me trashe të gjuhës, me daljen e njollave të ndryshme në lëkur, apo edhe me zënjen e frymës. Kurse intoleranca ushqimore nuk ndikohet ose nuk prek sistemin imunitar, po zakonisht prek aparatin e tretjes ose traktin gastrointestinal. Pra, ekzistojnë disa ushqime të cilat individ të ndryshëm mund të jenë intolerant ose të ndryshëm mund të jenë sensitiv. Ka dy lloje të intolerancave ushqimore të cilat janë edhe të aprovuara shkencërisht, si që është intoleranca në gluten dhe intoleranca në laktozë. Në krahun tim të djathtë kam disa produkte të cilat ju rekomandohen në mënyrë specifike atyre individve të cilët të vuajnë ose kanë probleme me intolerancën në gluten. Pra kemi një kategori të ushqimeve të dritrave të cilat përfshihen ose njihen ndryshe si gluten free. Pra kanë mungesë të glutenit. Disa prej tyre për shembull është orizi integral, është mielli i kinoas, është kinoa me trëngjyra, është kinoa e bardhë, e kuqe dhe e zezë, makaronat gluten free, kemi orizin jasmin, i cili edhe gjatë kohës së gatimit lëshon atë erën karakteristike të luleve jasmin. Pra këto janë një, le të themi, një kategori ushqimeve të cilat duhet të përdoren patjetër nga individët që janë intolerant të gluten. Mos harroni që edhe gështenja është një ushqim natyralisht gluten free, pra nuk ka përmbajtje të glutenit, por gështenjat nuk i kemi në sezon, kështu që për gjithë ju të cilët keni probleme me intolerancën ushqimore, në kohën kur të kenë sezonin e çeljes gështenjat, përdoni gështenja në dietën tuaj ushqimore. Ju sigurisht që mund të bëni analizat e intolerancës ushqimore pranë Intermedica, e cila ka një aparatur shumë të sofistikuar që bën të mundur përkthimin e nivelit të IgG-s në klasat të ndryshme të intolerancës. Gjithashtu, për më tepër, të gjitha këto paketa janë të ofruara në bazë të terrenit mesdhetar ku ju jetoni. Kurse tani është momenti që të shkojmë në një tjetër kënd për t'ju treguar se si mund të orientoheni se cilat janë ushqimet që le të themi ngacmojnë stomakun tuaj ose aparatin e tretjes. Merrni me vete një blog, një stilolaps dhe mendisni. Përpara se të bëni një test intolerance, ndoshta është më mirë që të pyesni trupin tuaj. Trupi juaj është shumë i zgjuar dhe ju jep shenja të ndryshme dhe në një farë forme ju tregon se cili ushqim është i përshtatshëm për ju e cili jo. Flasim gjithmonë për intolerancat ushqimore, sepse tek rastet e alergjisë ushqimore mjafton vetëm një molekulë një ushqimi të saktuar dhe ju jep një reaksion direkt. Unë ju rekomandoj që të mbani një blog të vogël me shënime ku të shënoni të gjitha ushqimet që juve ju bëjnë që mos të ndiheni mirë. Në të njëjtin blog shënoni me dy kolona, në kolonën e parë ushqimet dhe në kolonën e dytë simptomat. Për shembull, në qoftës se ju konsumoni orizin dhe pas 45 minutash deri në 1 orë 30 minuta shihni se keni dhimbje të stomakut, ju mjafton që të shënoni në kolonën e parë ushqimin që ju ka shqetësuar dhe në kolonën e dytë simptomat shoqëruese. Apo në rastet e intolerancës ose shqetësimet që sjell konsumi i qumshtit, si për shembull
akne në lëkur. Në këtë formë, edhe pas bërjes ose aplikimit të testit të intolerancës, ju në një farë mënyre keni një lloj bloku shënimesh ku keni të shënuara të gjitha ushqimet të cilat janë të përshtatshme për organizmin tuaj. A e dini që ekziston një ligjshmëri shumë e ngushtë midis nivelit të ulët të vitaminës D me alergjitë ushqimore? Shkojmë të takojmë vajzën time të vogël e cila po merret me vizatimin e diellit dhe shohim më me detaje se cili është roli i vitaminës D në këto alergji ushqimore. Mungesa e vitaminës D, sipas Harvard Medical School, konsiderohet tashmë si një pandemi. Por realisht sipas Dr. Merkola ekziston një lidhje shumë e ngushtë midis deficiencës së vitaminës D edhe alergjive ushqimore. Pra pikërisht për këtë arsye duhet të fokusohemi që të konsumojmë ushqime të cilat kanë përmbajtje vitaminës D, siç është veza, siç është përpudha, apo qoftë edhe marrjes së saj nëpërmjet suplementeve ushqimore. Por gjithmonë keni parasysh që kur të merrni vitaminën D3 si supliment, ajo gjithmonë duhet të jetë shoqëruar me vitaminën K2, të paktën sipas studimeve të fundit. Ndërkohë, me njëra fare është që vitaminën D sigurisht të marrim nga rrezet e diellit. E duke qenë se momentalisht ne jemi të izoluar, përpiqemi që në pjesën e parë të ditës të ekspozohemi në balkonet tona për të marrë vitaminën D. Ndërkohë, inja në anën tjetër, duke qenë se ka një lidhje shumë të ngushtë me diellin, ajo bën çdo ditë vizatimet e saj. Pra na tregon se si ka dëshirë që vizatoj diellin.